Muret janë amortizuar, tavani ka pësuar qarje të madhe. Është pallati i sportit në Vlorë. Godina më e madhe dhe më e rëndësishme sportive në qytet është në gjendje skandaloze. Në këtë objekt, çdo ditë stërviten vajzat dhe djemt vlonjat të moshave të ndryshme të basketbolit dhe volejbolit. Për qytetarët, pamja që të ofron një institucion i tillë sportiv është skandaloze. Po janë shikojë, çfarë? S'është objekti. S'është të mos synë të gota që... E miruar e shpare, se ne ku kemi adu para 10 vjetë, ka qërë shumë imbrekulushë, nga shpje e shbet, mu si për madhë. Ka ka që vjetë që kemi vdekur dhe dhe të kërë prishë unë qamë madhë, ka një plakë. Po bëngë të sheshen këtë këtua, edhe nuk e reguluan dhe këta. Një ishte fasadi herë. Sa vite ka të pak të me ato që keni konstatuar që është në këtë gjendje? Kjo mba sa mbajme të një 10 vjetë po njerë. Deri më tani, me sa duket, nuk ka një plan konkret sa i përket investimeve në këtë godinë sportive.